Pomje brenda festës së dy vjetorit e lindjes së djalit të shkurt e Gashit. Në dy vjetorin e lindjes së djalit, shkurt e Gashi sjell foton me të ëmbël familjare. Familja e shkurt e Gashit u mblodhën të gjithë për ditë lindjen e të voglit të familjes Malit. Vogelushi po feston ditë lindjen e dytë dhe shkurta me Albertin realizuan edhe një fotosesion të bukur së bashku me djalin. Shkurta u bënën për herë të parë para dy viteve, duke sillur në jetë djalin e tyre të vetëm, Malin, ku shpesh sjelli moshe të ëmbla, pran ti duke treguar dashurinë e kujdesin që ka për të. Në llogarinë e saj në Instagram, ajo ka publikuar disa foto pikërisht për ditëlindjen e dytë të djalit, ku ajo me bashkëshortin janë kombinuar në veshje duke u veshur me rrobat e zeza, ndërsa djalin me këmish të bardh. Duken familje e mrekullueshme, derisa nuk munguan pëlqimet dhe komentet me urime për Malin nga miqt, shokët, por edhe fansat e shkurtës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.